Përshëndetje, Mimrama, dhe mirë se ju gjeta të dashur miq. Po, vazhdojmë ne me misionin e Konakut, pra vazhdojmë, prezentojmë folklorin, kongën folklorike, por dini se emisioni Konakut do tjeti gërshetum edhe me kongët populore, sigur që kemi pas emisionet gjatë vitit kaluar, gjatë këti viti, ose emisionet e kaluara, me një fjallë. Edhe në këtë emision, po vazhdojmë me kongën folklorike dhe prej ati emisionit që kishim musafir nga Drenica, ne po vazhdojmë tash prezentojmë kongën folklorike me një grup nga Prizreni ose Rethina e Prizrenit me një fjallë. Pra, këtu i kemi Arben Morina me Qifteli nga Drenovci, Driton Zogaj me Sharki nga Novosela, e kemi maestro Ymer Talaj me Harmonik nga Landovica, dhe Agim Veselaj me violin nga Reçani i Suharekës. Apo jo? Mirë se na erdhët dhe njerë. Mirë se ju gjetëm. Një jetë ju falendrojmë edhe për ftesën. Unë shtë emision shumë i qëllum. Ju falendrojmë shumë për... Emisionin Konaku, televizionit era, e shifët këto ka... Ku i kini ju, do më tonë, venet, ja për shemëll, sigur që është Drenovci, Novosela, Reçani, Landovice, se kështu në të shifëni, po? Po. E për cilëm. Mirë. Atëherë, Arben, ju përshof shtu si të uniformum me je lekëzi dhe sigurisht jeni si grupë ashtu shkoni bashkë me drejtonin ose ju të katërt apo vetëm po. Për emisionin i kompletu. Fillim e shtu në kom fillu me vlaun të emi cilë është maj vjetër se unë, nuk gjindet këtu, është në gërbet jashtë në Zonlandit tënë. Unë e aj edhe Agim Veselaj, kemi fillu kështu mas pari, mirë po mësi ka shkuaj në gërbet me mungesin e tina, atëherë kemi fillu me drejtonin bashkë. Mm-hmm. Edhe i meri gjithashtu pak ma vëna ka bashka gjitë, po do të me thonën tash e disa vite shkujmë kështu së bashkë. Si grupë që jeni këtu? Po, kaloj mirë. Mm-hmm. Bashkë mirë. Edhe... Fillim ish nga trego pak për një smërin e kongës folklorike t'ju jenë. Po, si gjithë tjetë edhe na... Trashëgimi? Jo, trashëgimi, po desha të thëmë si thmi. Po. Kemi fillu si tri, ashtu ka pak në për oda në për nejet vogla, dhe më thonën... Qështë keni fillu në për oda në për nejet si tri? Po, qiftelin, Maroki, qiftelin, po. Një qiftelin ka pos, me thonë të jetë në fillim, unë as lavis kemi pos, një kojshri, kojshri. Atu kemi marrë mësimet e para, atëherë kemi bon regla. Kushe një ka ditën me i ra qiftelis? Edhaj ka pak. Edhaj ka pak. Edhe kemi fillu kështu një herë të aje. Po pasioni ka qenë shumë i madhë, Maroku, edhe atëherë i bletëm dhe sa regla. Po flasëm ku në matë tërshme para luftës të Kosovës. Ashtu, ju keni fillu para luftës? Po, para luftës. Edhe ashtu në për disa darës matë vogla, nejet vogla, ka paku më ndashme, kështu që si tri është, si tri, na për të të imon rrneke, do më thonë, su, pak ka Salje Feriz dhe ka Mleqani, do më thonë për grupin e Mleqani, e kishë prasysh, kështu që i kemi mësu do kongë, pak aty, pak aty, pak aty, së kështë pak ma mirë, si atërë. A është ma mirë se, do të shofim tash, do të nga gëndoni, po për mene Salje e Ferizin. Po. A është, ata e më prej venit? Prej të njëtit fshat vjellone. Prej fshatit të tyre, dhe më dhonë, vjedhënë, jemi një fshatit, ata jenë Krasniq, ne jemi Morin, po jemi dhe më dhonë bashkëfratarë. Me ta, si tri, unë e kumë posë. Kini për cil, është për cil konga e Salit dhe Ferizit, të brezat e ri, të kjo, me një fjallë? Shumë është për cil edhe mundësia nuk është dhe më thonën me interpretu kongës, që shkan, i kanë interpretu ata, po fshati jonë numërën shumë folklorista edhe para Salit e Ferizit, po me këta dy tani është taj kulmi i folklorit dhe më thonë, kështu që edhe ne pas tyne ka pa... E ki fjallën që ishë kohën e Salit dhe të Ferizit ka pas shumë folklorista dhe atëherë? Edhe para tyne, edhe para ka qenë baba i Salit, po. Ka qenë edhe disa tjera, Ali Paci, jënë me emë në jo që si njohu në, po. Me qenë se edhe këta nuk i njohë, Salini Ferizin i njohë, po tjerë që i njohë mi i po, kështu, po si mos ngojë dhona, emë në që i kumë një prej
prej babes e babgjyshit e, që edhe ata janë kanë shumë folklorista të fortë, janë kanë shumë këngëtarë të mirë. Edhe këta dy tani ka pas edhe shumë të tjerë, edhe ka sot shumë të tjerë, tri që mas ty në jenë frimzua dhe kanë fillu me pënu. Në basë salit e frizit jam frimzua po, gjevjallën. Po. Kur përmen e frimzimin, fshati juj ku prengu janë, prenga janë edhe Sali dhe Ferizi, e këndonin stilin e tyne apo jo? Salihi e Ferizi e kanë stilin e vetë dhe sëd edhe e kanë, si me thonën, e kanë të shpikon vetë ata. Para tyne s'ka kënu kur sukur ata. Edhe sëd e asoj dite thirët që po kënojnë folklor drenovësje. Sa ta i ndollë, do me thonën, i kanë dhonën këtë fare epiteti këti... Folklor drenovësje? Po, po. Edhe sëd asif... Folklor drenovësja, këndoni jo? Jo. Po na mundohëm, ashtu ofër mi o mojt, po jo, po ashtu shka kënu ata jo. Jo, ata e në konë shumë të majë, në konë shumë të tarë të fort, kështu që është... Para se na këndoni diçka që ka ju, keni pregadit për sante, kisha pas dëshirë në stilin e Salit, Ferizit, këndoni në dy strofa një kongë. Po, me gjithë dëshirë, sa mund me arre qëllimi nuk e di, do të mundohem. Po, provojmë, pse? Po, mirë, do të provojmë. Urnane.
gjithmonë. Me juve shumë, thanks. Thank you.
zemrë e knoftë. Thank you.
gjithmonë. Bashkë me ju. Bashkë me ju. Këndu kom për dërvishatësëm.